Të shtunën në emisionin Familia Jon do të flasim për mosimzënjen me sociologën Bleona Kurteshi. Pse nuk po ju shkohet fëmijëve në shkollë? Për të gjithë ne duhet ishte alarmuese se si është e mundur që vetë nxënësit ata që duhet të shkojnë në shkollë, pra dalin edhe thonë se po shkohet në shkollë. Në pjesën e dy do të flasim për gjeneratat e nxënësve që nga vitet e 80-ta dhe ndryshimet e tyre me arsimtaren Gjevahire Muçolli Krasniqi. Duke i pas parasysh pasojat që i kalon lufta edhe na me kritere, tu mundu pak me zbut kriterin mirë, po faktikisht aja murri kohje ki tjetër. Në rubrikën të përkrahim grad në biznes, kemi tëftuar Vita Abrashi Kajtazi. E të magjikët kemi super talentin Al Prebreza. Takohemi të shtunën në ora 17 në Kanal 10. Familia jonë mundësohet nga Fabrika e mobileve Graniti dhe qumshtoria Vita.